Rikthehemi në blokun e radhës të Kosova Today. Lideri demokrat ka dalë para pas disa minutash nga prokuroria posaçme, ku mësoj nga prokurorët Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj, se është zyrtarisht një person i pandehur për drejtsinë shqiptare. Ai akuzohet për korrupsion pasiv për dosjen Partizani, ndërsa për këtë temë do të diskutojmë me kolegun ton gazetar nga Syri, Flavio Çarri. Përshëndetje Flavio, mirë se erdhën Kosova Today. Përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi të kemi në program. Atëre, zyrtarisht i pandehur Sali Berisha nga SPAK-u, cilat janë detajet? Detajet janë, dhe është përgjigje banale, kjo nuk ka detaje, kjo është drama. Është në fakt një rastet e shumta në Shqipëri, por të ralla kur vjen puna ke drejtësia, që nuk kemi një set provash të qarta dhe shteruse për publikun. Fatkesisht në këtë betejë 4 vjeçare Berisha ka dalë në gjyqin e opinionit publik të fitojë edhe mbështetës të rinj, edhe nga ata që dikur kanë qenë skeptik apo mos pëlqyes ndaj tij, pikërisht për shkak të padrejtësisë madhe me një proces që nga dita e parë të montuar politika. Ajo në fakt që mësuam që nga krye e herës ishte fakti që nëse hapnim letrat të dilte më shumë firma Edi Ramës se sa emri i Sali Berishës. Nga ana tjetër, nuk ka asnjë në Shqipëri që nuk do që drejtuesit politik, ata që kanë abuzuar me paratë të taksa paguesve, mos t'i japin llogari para drejtësisë. Mirë po, është absolutisht e qartë në publikun shqiptar, niveli vjedhjes që ka majoranca aktuale dhe faktin dhe lehtësinë me cilën ata po shkojnë pa u dënuar. Dhe kjo ky moment ligjor është në fakt një moment politik dhe jo ligjor. Zotri Flavio, Berisha deklaroi se ata duan ta kapin partinë sepse mua nuk kanë çfarë të më bëjnë. Në çfarë piste po lëvizet përmes këtij procese? Ju rikujtoj që nga 2021-shi, në momentin e parë që filloi kundërshtia e Berishës brenda radhëve të Partisë Demokratike për të mos mbështetur planin e zotit Rama për ndarjen e Kosovës dhe sponsorizimin e skenarit që ai kishte bashkë me Ballkanin e Hapur, filluan dhe përplasjet brenda PD-s mes Lulzim Bashës dhe Sali Berishës dhe sigurisht këtu po flasim edhe ndarjen me amerikanët. Dhe nga periudha e 2021-shit deri në 2024-ën kur pati një ndarje përfundimtare të vulës se kujt i takon, nëse e keni ndjekur si proces, ka pasur një qartësi të madhe në opinionin publik se tani më zoti Basha ishte një delfin i zotit Rama dhe nuk kishim një opozit të mirëfillt. Edhe një detaj Flavio, meqenëse jemi të limituar me kohën televizive, një detaj për këtë që ndodhi sot në fakt, për deklarimin që ka bërë Sali Berisha në SPAK. Ka thënë dy gjëra deklarova sa vijon. Kjo është një piramidë funde krye mashtrimi. Kjo ishte deklarata ime, ndërkohë thotë se së dyti vizitova pjesën muzeale të SKAP-it, në pjesë muzeale të SKAP-it gjendej ora 400.000 euro që ndisur me diamante e Edi Ramës. Qëndron kjo? Ky është deklarimi i zotit Berisha. Sigurisht ka një përputhje në fakt me deklarimet e zyrtarëve tjerë që kanë qenë në SPAK. Sigurisht detaji i orës është i panjohur për mua, të paktën i konfirmuar klas nga të tjerë, po dyshoj se zoti Berisha në këtë moment do të përfitonte nga rasti për të hedhur një shashk. Një gjë tjetër që dua të theksoj për publikun, duhet të ketë qartë publiku i Shqipërisë dhe i Kosovës. Provat e munguar ndaj Berishës nuk e pengojnë prokurorinë e posaçme ta çojë atë për gjykim. Që do të thotë, ata nuk kanë për qëllim ta dënojnë Sali Berishën. Ata kanë për qëllim që ai të jetë në ndjekje penale gjatë zgjedhjeve të verës së 2025-s. Por Flavio, apo forcohet me këtë rast Berisha politikisht dhe në mbështetje? Berisha mund të forcohet në nivel pëlqimit publik. Është pak a shumë ajo që i ka ndodhur Trumpit. Mirë po, distancimi i tij nga puna e përditshme, nga organizimi, dhe mos të harrojmë një gjë, është ligji nuk e parashikon që një person atë moshë të qëndrojë në arrest shtëpie. E kuptoj se ai është praktikisht vuajtje e dënimit, zhburgëse, edhe arresti i shtëpisë sipas ligjit tonë nuk mund të zgjasë 10 vjet në arrest shtëpie. O dënojmë burg o lëret lirë. Pra, çështja është që zgjedhjet e ardhshme zoti Rama i ka ndërtuar këtu strategjinë e tij, madje ka disa deklarata të tij ku ai dukshëm ka paralajmëruar se do të jetë kjo një nga sloganet dhe lejt motivet e fushatës së tij, pra le të zgjidhë hallet me drejtësinë, edhe pse tani më është e qartë fatkeqësisht dhe e them këtë me një fatkeqësi dhe trishtim shumë të madh që drejtësia në Shqipëri u reformua për të kapur shumë më qartë dhe shumë më pastër. Faleminderit shumë Flavio për bashkëpunimin dhe përgjigjen e shpejtë për programin tonë. Kënaqësi.
Ju përshëndes. Faleminderit shumë. Ndërkohë të ndruar shikues, shkputemi tepër shpejt për të rikthyer më pas për të folur për atë super debatin Harris Trump, kush doli më mirë, kush më keq, kthehemi vetëm pas pak.